Pra kemi përfunduar recetën e parë, si që patë dhe në grafik, ndoshta më vonë, Fredi mund ta përmendim edhe njëherë recetën e parë. Por, mua më të roqi shumë ky... Këndi. Po, ky këndi këtu, sepse e mendoj se edhe radhën tjetër ne kemi biseduar për ato punë të bukura dhe të këndshme që bën ti me lulet. Por, unë dua të bëj me dije këtë kavanozin këtu, që... Unë e kam kudo, pa që puna e njës. Po, është shumë interesant, sepse ky na e përshtypje në një turshije me speca kuqë. Iden, me realisht është ti të gjatë. Qa është? Në vranë tjetër është një reqel speci. Një, reqel speci. Ajo është e ëmbël dhe pikantë. Edhe pikantë, ha? Se janë zjedhu speca të kuqë, apo i ke shtuar pikantën? Jo, i kam shtu speci në djekës. A, shtu, ha? Dhe speci kuqë i shtu një speci në djekës. Mirë, për këtë nuk do të pyes, se mirë është që ta gjejmë vetëm këtu të rapsodia. Reqel me speca kuqë. Jo, e gjejmë vetëm këtu të rapsodia. Këtë? Me djallë, lope, të futë në infuzion me bajullirë dhe shërbet. Edhe me bukën që ju prodhoni këtu vetë. Pa tjetër, pa tjetër. Në fakt, Gjon, e rrallë si jetën pyte fetë dhe bukën që e ba vetë. Po pra. E thash po, e thash unë pizë, e rrallë si dhe kur dhuzë vishë du të bëj gati. Me sa më kujtojt, të kam pyetur mjë dhe i në bën vetë. Po, në ke pyetë. Dhe? Dhe kjo është gruri. Po. Unë e mjëllë, thash kam bërë 2 tonë rrallë tjetër, është baba si kujdeset me këtu. Po. Ne e marrim e blujmë, krunet ju japim. Derave, pullave se kemi, milin dhe s'jel të dhe bëjmë. Po, po e diti që krundet kam më te përblerë? Si, po. Kështu? Në pak? Mirë. E mishë dhe të shumë i mirë. Pa tjetër, pa tjetër. Mirë, atëre, do të fillojmë me recetën e dytë. Qëfar do bëjmë? Të dytën? Unë pa të dhanë shumë fja, unë pa të dhanë shumë premtime të. Po, jo shumë premtime, premtime me shumë receta. Ok, pa të dhanë shumë premtime. Shumë prëndime ma me shumë të heleceta. Po, po. Po më the, Fred, du, sot du me njëllë të ta bani ytë. Po, du, ashtu, është e vërtet. Kam dëshirë. Më përqenë shumë iniciativa për modernizëm, për pjata me fantazitë i ashtë zakonshme, të jenë ato pjata sa më tërhejtëse, se si që është ajo fjalla populore, kur e tërhejtë syri, në eshe syri, është këshu apo jo? Jam Por, le të kemi, unë të pjata dhe tua dhe erën tjetë që isha, pas që baza ishte e tabanit. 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 Tabanit, tërbit, dikun, e pata qujtë guzhinën time bukë kërpëzë me të banë. Shumë e bukur. E kam para të intervjistë. Po, shumë e bukur. Dhe pse e kam qujtë shumë bukë kërpëzë me të banë? Sepse realisht mundohem të përdor ato... Qfar kemi ne këtu, në vënd. Duki i përpunua, duki i dhe në forma të ndryshme, duki zhjellë falë përpunimit, falë fantazisë, një një shka ndryshme. Po, do me thënë. Fanta e kam qytë bukë kërëmërëzat, e plus i hynën dhe kulturën të njështë tonë. Do me thënë, në qofë se vini të rapsodia, tek Fredi në Shëngjin, ju do të gjeni pjatat të cudiqme, që baza është e tabanit, ose e tokës? E tokës tonë. Tonë. Tokës tonë. Atere, sot? Sot. Tani, të receta e dytë. Të receta e dytë. Kemi mishë e kecit, do tjetë mishë kecit i zirë, kam bujt i ganë aty me pak karot dhe pak qepë, se vazhdoj të vlujtë, do hedhe mishë me. Po. Dhe do e zirë, do e zirë. A ta hedhe mishë me mitë që të përpipem kohën? Pa tjetër, pa tjetër. Hidhe dhe mishë. Edhe hedhe dhe mishë. Po. Edhe ujë sa po ka. E lëmë të zirë. Edhe vazhdoj të zirë, aku si kemi salë skosi dhe një byrek, si do në animoj dhe e tjeta prena vërtë nga bëj gati etin e byreku, se ne e bëjmë dhe me shumë fleta dhe me rozmarin mrena dhe në njërë kur picet, kjo, hajtë e prensë. Mirë shumë. Dhe kjo kur picet, hapet dhe kryon një tipës heventalium në pjatë. Kryon shumë bukur dhe shumë e shishme dhe ashtë. Dhe me tonë prena meret me lojt e byreqeve. Prena e kam me lojt e byreqe. Me dikjen tuaj. E kemi si dimse, gjangave tipike për t'i shqiptare edhe e në animonet për t'u ushqy mirë se ne harrojmë hanë vetë sepse kujdesim i për tjerët e do t'me gjithë një person të kujdesim edhe për ne. Po, edhe gatuan. Gatuan basi unë baroni puna. Po, në jo, ne zakonisht unë me punëtor tonë o gjithë stafin si kam. Stafin ha bukë gjithë mund para shqipit. Do me thëmë, keni një orë të caktuar që anë i të gjithë bashku. Ne, ne, përshisë i në registrim o kështu gjanës, ne ulemi në orë 11:30, stafi ulet dhe ha... Meni forcën, meni energjin, pastaja, shumë bukur. Relaxon dhe janë gati... Po, duhet bërë këtë gjë, shumë bukur. Unë këtë kam pas edhe në kulturë dhe në Italië. Êshtë mirë të ulet,
Po. Ne do ta bëjmë këtu. Kjo e lyen me pak gjalp, po, e lyen me pak gjalp e prandaj pak se rozmarinë të mbahet 4 efeta. Ashtu si kemi bën gjithmonë. Në mënyrë kur e hapim, kur pitet kjo fillon e fryhet. Dhe deri e bukur. Ndoshta është nga përbërja e brumit, ëh, që fryhet. Patjetër, patjetër. Është brumi i hibyreku normal, po nuk duhet të bëj byrek. Në brum sfoliat ky apo jo? Po, është pjesa. Nuk ashtu? Ne apo pjesërisht? Pjesa pjesërisht. E pasta marrë, punjte pjesa e sfoliatës. Sepse kjo është me sfolje dhe punohet, protagonisti mund ta çush asa sfolje shkon në gjishtë shumë herë. Pikërisht, pikërisht, disa herë. Hapet, e mbështillet, hapet, e mbështillet, disa herë. Ajo është pse shuhet si një replet. Po. Ashtu është. Këtu kemi rigonin, a? Jo, këtu kemi rozmarin. Ah, rozmarin. Rozmarin e egër. Rozmarin të egër. Se është një ndryshim. Prandaj vjen dhe kjo aroma e menjëshme. Rozmarin e egër. Është shumë e mirë. Po, po, po. Shtojmë edhe petin tjetër. Ose këtë palose. Po, palose. Po, e palosim të. E palose. Marrim të nxerën tjetër. Të bëjmë. Kaq. Edhe i herë. Po. Të nësajt. Shumë mirë. Kjo është pjesë shoqëruese e pjatës, a? E pjatës, po. Mm-hmm. Se ka nevojë të kesh diçka krokante si ta hash me. Po. Kjo është pak më shumë kjo pjatës që do bëjmë është pak më shumë hyn te mezët, në mos të antipasto, po hyn te mezët. Si fillim për të pirë një gotë rakij ose unë mora turshin, mora turshin sepse të gjithë ne i duam turshit. I përdorim. I përdorim. Ta bëj pak ato turshit në stilin e Fredit. Ta shohim. Saj. Tani do i marrim, po merr edhe thikse do t'i presim. Po. Pra s'kemi bërë gjë tjetër, vetëm një pejt të lyer me gjalp, po. Të spërkatur me rozmarinën. Rozmarinë edhe pak gjalp. Simboli i dashurisë, rozmarina. Patjetër. Po. Tjetër, çfarë do bëjmë tani? Tani ne do e presim. Do hollojmë edhe çike prandaj është pak e çetrash. Po ata që ata ha. Shumë. Okej, super fare. Tani e presim. Ti hapet Fred? Po, ha. Hapet ti? Po. Di, ha. Nuk do e presim në të gjitha kratë, në një kratë du të alën të lidhur bashkë. Po. Sepse këshu kur picet, kjo hapet, dhe një një po. I qëndrojnë e... Ne po pjekum shumë, sepse nuk në duen e shumë. Po. Po. Ne këtë rast, po neve për demonstrime e kemi më shumë. Ma të bukën. Edi, edhe, mund të avenosisht të furat të dem? Edhe për të thonë që këtë pjatë e gjemë të rapsodia, apo jo? Pa tjetër, pa tjetër. Tani, pastrojmë venin, të është pjesë kryesore në kuzhinë. Aty ku punohet, bëhet puna dhe he pastrohet. Po, pa di. Prena, mund të heqësh tani këto? Mirë. Shumë bukur. Mishin e kemi vënë për të zier. Të zier, po është gati mm-hmm. përfundimit edhe tu shikojmë edhe salcën e kosit. Salcën e kosit, do jetë pjesë e pjatës, ha? Pjesë e pjatës. Po, po. Domethënë, në një mënyrë të moderuar, ne do t'japim element Mi? Të traditës tonë. Ton. Shumë bukur. Ta bani tonë. Shumë e bukur është. Mirë. Okej, okay, bravo. Tani po shikoj mishin në çan në çan pikë të zimit dhe mbasi jam plotësisht i bindur, duke llogurit dhe kohën. Zier, si do të jetë i zier? Edhe në fakt, realisht edhe çuni ka qenë shumë korrekt e ka fik. Dhe shumë si është shumë bëjë gjithë? Po. Okej, okay, kam hedhë shumë mishi pakarota. Mishi keci. Po, mishi keci. Këtu ja kemi dhënë për të marrë e mishi, apo jo? Për të marrë shi e mishi, për të realisht i kam hedhë dhe qepen. Po. Është e vërtet. Okej, marrim tani këtë. Edi, mund të largosh ti nga atë të nxjerrën, a veni ti kanë vogël i hidhi shumë pak gjatë. Po, po këtë lëngun edhe mund ta përdorim ndoshta. Mund ta përdorim në një gjë, po. Po këtë lëngun e përdor nën prena pastaj e na vosum. Ashtu. Tani. Mirë. Marrim mishin e kecit se sapo kemi zi, po. Marrim dhe turshin. Mhm. Edhe i presim julien apo julien, fije, po. E shumë të holla. Si baston. Po, si baston. Po. Po. Kjo është. Ke një ditë të veçantë që punon Fredi për të krijuar ato pjatat apo çdo ditë ke atë fantazinë tënde? Jo, jo duhet kem atë. Duhet ulesh të punosh. Tim. Jo, varet si më vjen. Do të kem, do të kem inspiruar, do të ndihem mirë. Vetëm ja gjatë, sepse besoj të krijosh një pjatë është barabar si të shkruash një poezi.
po, është e vërtetë. Do të ndihesh mirë për të marrë atë shijen e duhur. Po, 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 po. Tani, e prem dhe mishin në kubike të vogla se mos të jetë, ashtu se ne do bëjmë një sallat. Një sallat në kuptimin e fjalës, një sallat të ngrohtë. Marrim tingarin tani, i hedhim shumë pak gjalp. Hajn, se të ngrohet dhe sa kërfërdisin mishin, ha? Mishin dhe pak të shitë bashkë. Jerë, përpara që mishin, përpara mishin, si së thejnë përpara, ka nevojë, të është zia, jo? Ka nevojë kërë e merat ka fërdisin, jep shia e mirë në gojë. Ke gatua në njëherë me speca të shi të kuqe mishin? Jo, nuk e këmë bakro. Mi, du të japu në të recetë. Ok. Në shumë rekullushme, në shumë e mirë. Ate, ne i kanë vendosin mishin, Në një anë, turshit. Vendojmë turshit. Po. Dhe shkojmë tek tigani, si kemi hedhur në gjalpin, dhe i kafërdisim të ashtu. Presim se t'jemi sigurt se tigani është... Gjalpi është i mrekullueshëm, ka mbushur me aromë të gjithë mjedisin. Ja ku fillon e banë që. Gjatë zjeljes i ke hedhur krit mishit? Mishit po, i ke gjatë shumë pak. Po. E ka të shumë bukur. I ka fërdisit? Jo, po neve ato... Të gjitha ta që në ndjekin, të leshikusit, të cilës ne i falenderojmë, i duan pak me detaje i gjërat, që mos të mungoj asë i gjërat. Kam të ti do t'i zbëllush do vëj detaje. Ka fërdisim shumë pak? Po. Sa të marri ato aroma, në? Për aromën e ka fërdisit? Edhim dhe të shqit. Okay. Janë shplarë të shqit nga qëndrimi? Po, qëndrimi, shumë e rëndësishme. Edhe të largonë të kërpen e tepër, po, po. Shumë e shumë gjana. Po. Okay. Shumë e shishme duhet jetë, jo. Të një shtojmë pak vaj hudre? Po. Një më rekullushme. Pak s'pes ditës? Unë, jo tani, po qudin e kam bërë kur kam ardhur për herë të parë që keni bërë atë festën e luleve. Me ato gatime, me gatime, me hitrat e me këto që i keni bërë edhe të kripura dhe të ëmbla. Po me këto bim, ha? Okej, dhe kjo është gati. Po, aroma është e jashtëzakonshme, ju siguroj. Ju siguroj. E më e mendoj se gjyshja se ne bën ato turshitë skuqura të kafërdisë me gatë. Ne shumë shihet pa pa. Po, po, po. Edhe mund të sjellësh një pjatë malle tani për pjesën e dekorit? Tashi do të Edhe Petra besoj se do të jetë. Do të bëjmë servirjen tani. Tani do bëjmë servirjen, do bëjmë çmimontimin e pjatës. Po. Para se do të bëjmë. Po. Marrim salcën e kosës e kemi rregulluar. Përpara, ufu, vaj ulliri, vaj hudre, pak spezdjes, pak piper. Po, dëgjo, Fredi, në shumë lokale që u kam vajtu, dhe i falenderoj të gjitha ti u kam vajtu, si që të ti që unë e kam punën të ndarë, njëri bën salatën, tjetëri bukën, tjetëri byrekun, apo pjatat të tjera, edhe dekorin nuk e bënd të shefje, bënd të dikush tjetër, ti më duke të ke shumë mera këtë gjë, edhe do të shohë shpjatën pak tjetër. Unë për nuk e pash i funisim dhe pjata, nuk e shumë. Kam qërë t'jemi i sigurët, jo se qunat nuk i kam të shumë të afët. Êshtë ndryshe kure mbanë mënd e kopion, është ndryshe kure bën vetë. Dhe, po. Jo mund t'i ndryshoj, mund t'a modifikoj, mos shumë gjana. Pa tjetër, shumë. Mirë, tani kemi dhe salcën e kosit, e cila është nga bagjua. Bagjua, është gjë është prodhim. Po. Këtu në... Në Shëngjin? E kam në krajnë që bërë. Po e keni? Në krajnë. Në krajnë. Po, në krajnë, të vëndi lindjes. Po, në vëndi lindjes. Apo origjine familjes. Origjine familjes. Po, shumë bukur. Masohet pjatën? Shumë e. A, po, bravo. Edhe pjatën, shumë bukur. Mje pëllë një formë e ditë lutën? Shumë e bukur. Një formë të rëmullat? Edhe kjo mënyra e servirjes shumë e këndshme. Fred. Në fakt janë pjatët pak të randa. Edhe gruja dhe kamarjerë se janë kohën disa herë edhe t'jemi qinqet në ka fillu të më hi frika Jo Këto pjatët e forta, fillojnë e vinë muskuj edhe e të unë bubu Moske mesajerë në banku? Ja Se ndosha ka nevoj dhe për mesajerë Se të mbajnë gjithë të pjata Pjata, është sake Tani, marim formën, do japim një formë salatës të keni dhe do këtë dekorojme pjesën e salqës të kosë Po Atjere Marim në... Edhe i nuk tjetë të dutem që kemi përgatitur. Mishin atë salatën e në keci. Betëm ke punuan në kuzhinë në Itali, apo dhe
Edhe ke bërë ndonjë kurs në një? Jo. Apo ke punuar me specialistë? Kurse kam bën pastaj, kurse kam bën, sepse nuk mund të ecësh përpara dhe sot kam nevojë për kurse. Ka një teori të veçantë, po. Teknika të reja, po të shikosh të dalish, ka shumë të tjera. Por un jam një shef autodidakta dhe shumë njerëz më pyesin pse Fredi ja ke bërë emrin. Po kjo është më interesant, ja. Rapsodia e para është, sepse është një artist autodidakt. Një rapsod është një person, një artist autodidakt. Dhe unë jam një shembushine autodidakt. E kam djelë zanati. Ashtu, se vërtet e zanati. Plus është një emër se në çdo gjuhë të huaj quhet rapsodi. Nuk mund ta ndryshosh. Japonisht, gjermanisht, italisht, anglisht është... Dhe ti i çuditshëm mërë, me muzikën po. Me pikturën po, me gastronomin, kulturën, edhe atë mardhënje në mes... Jemi tip që e pasionat. Atjere. Jemi salcën e kosit? Po. Shumë bukur. Besoj se prend dhe byreke si janë ba? Kemi dhe fejtët që kemi përgatitur. Oke, e venosim tu, të të janë të ngrota. Po. Oke, pa përshirë se durë të imina, kapin ato rezistencin e temperaturëve. Do më një thikë të vogël, se ma duhet... Hete më nësje dhe që thikë të vogël fare të tuta? Oke. Kur e servir të pjatë, nuk duhet jenë shumë të nëzeta, a? Apo duhet jenë? Jo, duhet jenë. Duhet jenë, po. Ja ta një sinik, tu i kimi Milan Parabre, dhe këtu hapen të një, që si hapen të një, këtu vjetë tika. Kimi së dhe me të. E dhe sërpe. Shumë bukur, Fred. Bravo. Fantazi. Së mund tash, do i lëmë të një nga janë pa tjetër. Pa tjetër. Po. Ndele pak, aromen. Si si hapën dhe në stëllë kjo këtu? Po. Dhe ti një, asit e duhet, ata... Ska gjë, nuk ka gjë. Nuk ka, s'ka problem, pare. Ja, s'ka probleme. Asgjë, s'ka. Po, shumë bukur. Nuk ka problem. Pa në qofë se kemi të mbyllu në një anë, e lëmë të hapu në anën tjetër, në mënyrë që të kemi mundësin e... Formulimi si tu ashtë figurës në servirje, e? Pa tjetë. Ta. Mirë. Shumë mirë. Një sili pak vulli tuta, vulli të zi. Pra këtu kemi përzjerin me mishin, edhe me tushit? Po, mishë i kjetit dhe tushit, salsa është e kosit, peta është e byrekut, dhe pëmbinë dhe sa u lip. Po. Prajna, mund më sjedhish? Shumë bukur. Kjo i kërkoj një diska që e shile, parashtis janë të ardhe dhe u lip dhe këto. Oke, shumë bukur. Një po, neve salsën e kosit me u lip, në me vaj u liri, nuk i heqim do të, apo jo? Jo, është krim t'i heqim. Bukur. Një pra, një pjak që në duke thua se qëfar është përgatitur, por që është një pjak shumë e shishme dhe me të gjithë përbërsit që ne i përdorim çdo ditë dhe i kemi në frigoriferin tonë. Ta shi kecin e kemi i qikë të vështirë, por që mund t'a kryojmë me mishtjetër? Pa tjetër, se mund të bashkë, është mirë tjetë në mishë bakterie, o dele, o dhije. Po, po. O dele, o dhije, o tjetë qinqë, o tjetë... Po, po, po. Atere, qëfar kemi tjetër këtu të kjo pjatë? Unë po shohë se me mungon një ngjyre kuqe. Të mungon, për të thyer këtë bardhësinë. Bardhësinë të malë.
3. Varet të sasia të copa që e malet. Po, pikërish. Apo të... Pikërish. Në këtë rast, ne kemi ba copa të vogla për shkutu kohërët në zimë. Hedhe me lullë kushe se ajo i jep shirën në mjetë të mishit dhe përfundimi e asaj si ne përmlodhëm është kjo. Shumë bukur. Një shije e mrekullueshme. Veç pamjes edhe shija është shumë e mirë. Tani kalojmë te pjata e dytë, Fredi. Po. Si e kemi përgatitur këtë pjatë? Do është shumë e thjeshtë. Shumë e thjeshtë, por ashtu si thënë ti, janë ato përbërësit e dabanit. Turshia, mishi keqi, salca kot, peta byrek, ulliri. Kanë gjithë ato asete që ne gjejmë gjithmonë në mjetin e përditshëm. Po. Thjesht të përzish pak fantazie të krijosh. Kemi marrë mishi keqi ashtu si thënë më parë. Morëm një tenxhere, vendosim ujë, pak kryp, pak karrot dhe pak çep. Vendosim të vlojë. Morëm mishin keqin, i hoqëm kocin dhe e vendosim të zihemi të gjithmonë ashtu si them edhe përpara, e kemi zi me zjarr tavash. Po. Pastaj morëm e përgatisim petën me pak gjarp e pak rozmarin dhe salcën e kocit ashtu si është e përgatitur në mënyrë normale, edhe pse aty ke fantazia pafund se mund të përdorësh me lule, me shu gjana. Dhe i ashtu. Kur në moment se zihet mishi, marrim e kullojmë. Presim mishin në kubik. Presim turshit në një julien, kafërdisim mishin me pak gjalp klarifikum. Nuk është gjalp i freskët, normal, është klarifikum. I cilin që do thotë, se ti e ke skuq gjalp, i ke hecë dhe i hundyrën në tepër, dhe është i pasër, i shishëm, edhe nuk i damshëm për shnetit. Edhe aroma i kam betur, pa. Kafërdisim mishin e para, pasaj i shtojmë turshit. Kafërdisim edhe qik bashk, e regullojmë me shije me pak vaj pudre, pak kryp, pak spendjek. Se të turshia ka atë të klimin e shiet tjetë pak e pikante. Ma dhe kur bëjnë turshit, futën dhe pak spendjek. Po të janë dëshua ati. Mirë. Bëjmë hemuntimin, salcet, byrekun dhe kjo është e ju të rëmë të rikse. Po, shumë pjatë e tjesht, po kur e shikon këshu, të duket se si do të kenë punuar, si do të kenë gatuar. Po të shtynë kuriozitetin. Po, të shtynë kuriozitetin dhe për të shuar këtë kuriozitet, mund të vini shumë mirë ke Alfred Marku tek Rapsodia. Së bashku, kaq për sot, miru pafshim, nesër. Miru pafshim.